Atje Arjani që Qytet në Novosel, vlla, jam biznes të vogël këtu, edhe asnjë një përçarje nga Që të rrezikon biznesi? Po u rrezikom një herë, vlla. U mbytët një herë. U mbytëm një herë Në dhjetor. 10 milion lek. Blem prap bar, tani po na mbytën dhe bagëtisat. Vetëm për një turbino që nuk e zën këta. Me 100 punëtor që ka komuna. Qa është kjo kështu e skandaloze? Hampin edhe bredhin lokale. Kjo është skandaloze. Është skandaloze, ore. Qa bëhet kështu? S'ka tori i rri bën qejf, unë do zëdhë me lopatë. Qa Tha mirë ai inskalatori. Edhe mbrëmi thash, po zëra nga para, si ta dem reka ne ngelëm të shkretën kështu. Do shkullin pilotat me kavon maje, u zhytën për marrë dhe lidhën me edhe punë e turbina. Këto u lanë o çuna në kohën e Enverit për të vatitur toka, po tani mbyllë. Edhe e kur do shëmit, merë lajmëron ta marrë vesh e Edi Rama. Sa ti gjenjë çik numrin unë ta lajmëroj.